Qyteti të Pukës i shtuar edhe një sport që në fakt deri tashmë nuk ka qenë prezent në listën e bashkisë së Pukës. Bëhet fjalë pikërisht për sportin e boksit, një sport i cili që sot e prapa do të jetë pjesë e garave kombëtare dhe ndërkombëtare. Dhe kjo është bërë mundur pikërisht nga dy vëllezër Çekini, Emiliano dhe Claudio Çekini, të cilët me provojën e tyre disa vjeçare në sportin e boksit kanë vendosur që karrierën sportive ta vijojnë edhe duke përfaqësuar tribunin e Pukës. Urime Emiliano për një marrëveshje të arritur kohët e fundit me Bashkinë Pukë për krijimin e shoqatës së boksit. Zotë Gazan, ju falenderoj për interesimin tuaj për sportin e boksit dhe për ndjekjet që na ban vazhdimisht në çdo qytet dhe në çdo event që ne kemi. Faktikisht para disa ditësh u arrit marrëveshja shumë pritun. Faktikisht ne kishim kërku dhe prit një të tillë marrëveshje dhe u arrit më në fund me Bashkinë Pukës. Ku gjej rastin të falenderoj për gatishmërinë e tij zotin kryetarin e bashkisë zotin Rok Dodaj, i cili na u gjen pranë dhe më në fund ne arrit me një marrëveshje të cilën ne kemi dishur tërë sapo. Me këtë marrëveshje, çfarë përmban më tepër kjo marrëveshje dhe si do të jetë e ardhmja e këtij sportin Pukë? Marrëveshja tashmë siç dihet është nënshkruar në zyrën e kryetarit të bashkisë dhe ne presim angazhimin e kryetarit tashmë për kalimin e buxhetit dhe ne i kemi synimet e qarta që të nderojmë Bashkinë Pukë me eventet që do të organizohen në kombëtare ku ne do të kemi synimet tona të qarta për fitimin e titullit kampion në moshat 16 vjeçar dhe në të ardhmen kemi synime direkte për ekipin e të rriturve konkurrimin për titull kampion. Në lidhje me elementet që do të përfasoj tribunin, me çfarë do të përfasohet sipas jush, me boksier shkodran apo edhe pukian? Momentalisht ne në xhirin ton kemi sportista shumë cilësorë siç janë Adam Maca, nën kampion i botës, po ashtu dhe Jurgen Lazeri i pestë në Europë, të cilët vazhdojnë të stërviten me ekipin e Nord Boxing. Dhe që tani e tutje ato do të jenë në logon e tribunit Pukës dhe do të përfaqësojnë ekipin e Pukës. Janë të gatshëm, kemi kontaktet në vazhdim me Adam Macan i cili stërvitet momentalisht në Angli, fazën përgatitore dhe po përgatitet për kampionatin evropian që do të nisen me datën 1 prill, së bashku me trajnerin Claudio Çekini. Trajneri dhe sportisti janë të vetmit pjesë të kombëtarës në këtë aktivitet evropian. Emiliano, lajmi i performimin e shoqatës së boksit në Pukë është pritur me shumë interes nga brezi i ri, sidomos edhe nga brezi i fëmijëve, të cilët duan ta nisin çdo herë këtë sport. Si duhet, çfarë duhet të bëjnë ato për të kontaktuar apo si mund të jetë një mënyrë e regjistrimit apo e kontaktit me to? Faktikisht, që me prezencën tonë të parë me shikimin e kushteve në Pukë, në qytetin e Pukës, me palestrën e në bisedimet tona të para kemi pas kontakte me prind dhe me qytetarë, të cilët me padurim kishin dëshirën që të afroheshin pranë sportit boksit dhe të bënin regjistrimet për fëmijët e tyre. Momentalisht ne jemi në fazën përmbyllëse të kontratës, pastaj palestra është gati dhe ne do të akomodohemi në Pukë për zhvillimin e seancave stërvitore ku do të pajisim palestrën me element të tjerë shtesë që duhen për zhvillimin e sportit boksit. Përvoja juve disa vjeçare si ishi boksier dhe ishi kampion të Shqipërisë me vllaznin e Shkodrës, por edhe si ishte trajner të vllaznisë, kryesisht me moshës ka qenë shumë pozitive duke qenë edhe kampion të Shqipërisë. Do ta arrini të sukses me moshat edhe tek këtë tribunin? Faktikisht gazet ne jo se kemi kursyer punën tek ekipi i vllaznisë, por tashmë siç dihet ne kemi dalë për hesap të ulit, si thotë, dhe normalisht puna vetëm sa vjen shtohet. Në Shkodër ka problem krahasim me qytetet tjera më të mëdha të Shqipërisë, sepse prumet janë më pak, ka masivitet më shumë në qytetet e Tiranës dhe Durrësit, por ne luftojmë dhe gjithmonë si Shkodër ne kemi nxjerr talentet më të mirë të Shqipërisë. Vazhdimisht. Dhe në mbyllje, do të ishte më interes ndonjë mesazh apo ndonjë thirrje për komunitetin e Pukës dhe për atë që tha më herët për brezin e ri, të cilët ta frekuentojnë sa më shumë të palestrat që po hapet në Pukë.
Unë para se me shku në pukë, du të baj një lajmë ditën që ne vlasin e Shkodës e kena në zemër gjithmonë dhe du të kemi në zemër. North Boxing du tjetë pjesë e Shkodës, këto du të vazhdojnë me ekipin e Shkodës. Ne synimet tona qarta në për në pukë, tashmë si që dhjetë u lillë kontrata, dhe synimet tona qarta në pukë, ne kemi për zhvillimin ati sportit në pukë dhe nxjerrjen e talenteve të reja në pukë. Unë besoj fort që në PUK ka talente dhe ka dëshirë për zhvillimin e këtij sporti. Emiliano, edhe një herë urime për nismën që keni marrë përsipër dhe sukses dy vëzërve që keni, Emiliano dhe Kladu që keni, tashmë duke përfaqësuar tribunin e PUK-s. Gac, të falenderoj shumë për interesimin dhe ndjekjen tënde në çdo kohë. Faleminderit.